në sferën e mbrojtjes shëndetit konsumatorit nëpërmjet kontrollit të sëmundjeve të rrezikshme të transmetueshme nga kafshat tek njeriu. Projekti PAZA, i cili ka qenë një nga projektet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, financuar me një sasi të konsiderueshme prej 7.5 milion eurosh dhe që kishte si qëllim kryesor mbrojtjen e shëndetit konsumatorit nëpërmjet kontrollit të sëmundjeve të transmetueshme nga kafshët tek njeriu. Mund të themi që projekti ka qenë një sukses i vërtet, me një impakt të jashtëzakonshëm në përmirësimin e situatës së sigurisë ushqimore dhe të kontrollit të sëmundjeve infektive. Mjaft të përmend disa nga arritjet kryesore të këtij projekti. Ky projekt fillimisht vendosi për herë të parë një sistem masiv të vaksinimit në kafshët e imta. U vënë në dispozicion 6 milion dozë vaksinë kundër brucelozës, që nëpërmjet programit që ju të gjithë e njihni, një pikë në sy, filloi një proces në shkallë të gjerë të vaksinimit masiv të tufave të imta. Për vitin e parë u vaksinuan 2.5 milion krerë dhe 2.5 milion krerë janë gati përfundimit në këtë vit dhe mendoj që shumë shpejt ne do të arrijmë të kryejmë vaksinimin në masë të tufave të imtave, duke garantuar në këtë mënyrë ndërprerjen e infeksionit nga këto kafshë tek konsumatori. Rezultatet janë dukshme, sepse ne kemi një ulje të ndjeshme të prevalencës dhe të incidencës të një prej sëmundjeve më të rrezikshme në Shqipëri, që ishte bruceloza e të imtave. Kjo vjet re qoftë në rënien e ndjeshme të infeksionit në tufa, por dhe në uljen e jashtëzakonshme të rasteve të regjistruar në njerëz. Dhe kjo fal kontributit të këtij projekti. Nga ana tjetër, projekti vendosi për herë të parë një sistem modern të regjistrimit fermave sektorale, vendosi një sistem modern të identifikimit e regjistrimit të kafshëve nëpërmjet krijimit të një sistemi database elektronik të njohur me emrin RUDA, i cili vendosi për herë të parë brenda standardeve europiane sistemin e gjurmëshurisë së infeksioneve. Sipas parimit nga ferma në Tavolinë, dhe ne jemi krenar që jemi një ndër vendet e para që kemi stabilizuar tashmë këtë sistem, siç me të drejtë u konstatua edhe nga zyra ndërkombëtare e epizootive në Francë. Padyshim këto ishin ndër 2 ose 3 arritjet kryesore bazë të këtij projekti. Natyrisht mendoj që ky projekt ka pasur rezultate të ndjeshme edhe në drejtime të tjera për sa i takon në kontrollit të sëmundjeve të rrezikshme të transmetueshme nga kafsha tek njeriu. Jam i lumtur që këto rezultate pozitive të këtij projekti i ndaj edhe me ambasadorin Sekuish, të cilin e falenderoj që gjeti kohën dhe mundësinë për të qenë këtu me mua për të ndarë së bashku suksesin e këtij projekti, po njëkohësisht me lejoni të falenderoj shumë edhe drejtuesit e këtij projekti për punën e tyre profesionale, qetësore dhe të palotshme. Ju falenderoj. Which is a very important one. I nderuar Ministri Panariti, të nderuar miq, kolegë, të nderuar të ftuar, ndjehem veçanërisht të kënaqur që gjendem sot këtu me ju në këtë aktivitet. For the importance of the project and for the pleasure to be in this event with Minister Panariti. The Minister has said with eloquence and clarity what is important in this project and why this project is so crucial. So I will make only very few remarks. Duke qenë se Ministri Panariti në fakt e përmendte arritjet më kryesore të këtij projekti dhe përmendte pra se cilat ishin arritjet kyçe të tij, atëherë unë nuk do ta zgjas shumë fjalën time, por do të them vetëm disa komente kryesore. Today to talk about issues which directly affect the life of Albanian people, the lives of you, of all of you. Ne sot dëshironim që të flisim. And animal diseases puts a heavy economic burden on the single farmer, the farming family, and therefore the whole industry and economy. Dhe në fakt janë pikërisht sëmundjet e kafshëve ato që përbëjnë një barë shumë të madhe, jo vetëm për fermerët
për familjet e tyre, por edhe për të gjithë ekonominë e vendit. I think that we can better understand the importance of this initiative, this project, if we consider that 60% of humans and 75% of human new diseases originate from animals. Në fakt, ndoshta do ta kuptojmë akoma më mirë rëndësinë e këtij projekti, po të mendojmë që 60% e sëmundjeve patogjenike vijnë nga kafshët, pra dhe që kanë efekt tek qeniet njerëzore. Now, the vaccination campaign in Albania, which was helped and supported by this project, has proven to be successful. Fushata e vaksinimit, e cila u mundsua nëpërmjet këtij projekti kaq të rëndësishëm, ka dalë në fakt që ishte vërtet e suksesshme. 2.5 million animals have been vaccinated in 2 consecutive years. Në 2 vjet rrjedhë janë vaksinuar 2.5 milion kafsh. And what we can see is already that the number of people affected by brucellosis is already decreasing. Dhe ajo që kemi parë po ashtu është që numri I njerëzve të cilët janë rindikuar ose kanë marrë brucellozën është në rënje. And this is a success. It is precisely what we wanted to achieve. Dhe kjo është vërtet sukses, është pikërisht ajo që ne dëshironim të arrinim. Vaccination means that prevention is better than cure. Vaksinimi do të thotë që parandalimi është më I mirë se sa kurimi. However, it is not equivalent because the cure is a medical task. Vaccination and prevention is a policy task. Megjithatë nuk është e njëjta gjë, pasi kurimi ka të bëjë me aspektin mjekësor, ndërsa parandalimi ka të bëjë me aspektin politik. And I would like you to reflect and to think about the dimension and the magnitude of the European support also in this important field. Dhe unë do të doja shumë që ju në fakt të mendoni dhe të reflektoni pikërisht për këtë dimension kaq të madh të mbështetjes që ka dhënë Bashkimi Evropian në këtë fushë. In the last few years, IPA program have allocated approximately 30 million euros in the field of agriculture and about 20% of this in the field of the veterinary sector, I would say that. Në anën e programit IPA, në vitet e fundit ne kemi mundur që të japim përshëndetëve 30 milion euro, 20% të cilave kanë shkuar për shërbim veterinar. We believe that the long-term success in animal health, farmer health, and economy, and broadly speaking, the overall public health and economy relies on a joint effort between us, all of us, Europe, the European Union, and Albania. Ne vërtet besojmë që shëndeti ynë, shëndeti I fermerëve, në fakt shëndeti I ekonomisë, shëndeti I të gjithëve ne, varet shumë nga përpjekjet tona të përbashkëta, nga nebra, nga Bashkimi Evropian, por edhe nga shqiptarët, nga të gjithë bashkë që të punojmë. And the efforts not only of Albanian authorities, but also animal owners, veterinary practitioners, food business, researchers, consumers. Dhe kur flasim për këtë bashkëpunim, nuk e kemi fjalën vetëm për autoritetet shqiptare, por për të gjithë ata që janë të përfshirur këtë fushë, që do të thotë edhe vetë fermerët, që do të thotë edhe vetë akademikët, por edhe të gjithë të tjerët, pra veterinerët. Finally, I would like to stress that Europe is again once more here to assist in a relationship of partnership. Dhe së fundmi dëshiroj që të them edhe një herë që Bashkimi Evropian është këtu për të ndihmuar pikërisht në këtë marrëdhënie partneriteti. Europe is here to prove concretely its commitment for improving the life of Albanian people. Dhe Bashkimi Evropian është këtu që të konfirmojë dhe të vërtetojë edhe një herë që ne ndihmojmë në përmirësimin e jetës së qytetarëve shqiptarë. And this is because we want and we want to be and we are a strong partner, your credible, sincere and committed partner,
Kjo për arsye se ne jemi dhe dëshirojmë që të vazhdojmë të jemi partneri juaj I besueshëm, konkret dhe I fortë. Thank you very much. Faleminderit. Keqë të asme. Biosecurity, hopefully in part 2 we'll look further into some of that. But thank you so much. No, thank you very much. Bob, thank you so much. Yes. Bob, thank you so much. Training, it's very crucial, it's very important. Now we have the first skilled people. Faculty based in the zoo. That's very mixed up. Yes. yeah, very good. I hope there can be some part of the Good to see you too. Take care. What do you know? Shake a hand with you. And we must thank Father. Yeah,